Po ndodh në skenën politike e malazeze, flasim tani me gazetarën tonë atje, Iliriana Markashi. Përshëndetje Iliriana, çfarë pritet ndodh nesër në kuvendin e Malit Zi? Apo shkon ky vend drejt zgjedhjeve të parakoshme, apo do të kemi një kryeministër shqiptar? Si mendon? Përshëndetje gjithashtu. Atë se çfarë mund të presim nesër është se në orën 10 do të mbahet seanca e parë inicuar nga qeveria, do të diskutohet për shkurtimin e mandatit të parlamentit dhe një orë më vonë do të mbahet seanca e dytë ku do të shqyrtohet nisma për votbesimin e qeverisë aktuale. Tashmë dihet sipas disa paralajmërimeve që këtë mocion e mbështesin një shumicë e deputetëve dhe se kombëti i shumicës është që mos të shkohet në zgjedhjet e parakoshme dhe se janë më tepër për këtë opsion tjetër për formimin e një qeverie të re atë të pakicës. Gjë që ende nuk dihet se kush do t'jetë në qeverinë e pakicës, as kryeministri i ri, megjithatë bisedimet do të nisin së shpeti. Atë që mund të themi është se dita nesërme pritet të sjellë përfundimisht zgjidhjen e kësaj krize politike në Malin e Zi, e cila ka përsjellë përgjatë gjithë kësaj kohë, përgjatë gjithë këtyre muajve të fundit. Iliriana, të falenderoj për këto informacione.